Zëvendëskryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut, Artan Grubi, ka komentuar mbi draftin për asociacionin, të cilin Edi Rama u ka dorëzuar ndërkombëtarëve. Ai deklaroi se është një ndër personat që ka parë draft-statutin e hartuar nga kryeministri Rama për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, por zgjodhi të mos jepte detaje në lidhje me nismën, vetëm shprehu publikisht se mbështet atë. Zëvendëskryeministri i Maqedonisë së Veriut nënvizoi se iniciativa e Ramës i hap rrugë shtensionimit të situatës në veri dhe mund të qojë në njohjen përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. E kam lexuar dhe kam komunikuar me autoritetet shqiptare dhe kam përkraje të plotë për iniciativën e kryeministrit Rama, si një nismë e mirë për të vijuar drejt zgjidhjes së problemit në veri, por edhe përfundimisht mes Kosovës dhe Serbisë me njohjen reciproke, deklaroi Grubi.